Integrimi duke respektuar dallimet është mënyra e vetme për të shmangur konfliktet ndëretnike. Duke ndjekur këtë thënie të diplomatit të njohur Max van der Stoel dhe të udhëhequr nga një mision i fuqishëm dhe punë e palodhshme për të bërë atë që se bëri dot qeveria, Qendra për Dialog Nansen Shkup prej 10 vjetësh përpiqet të ndërtojë mirëbesimin dhe të integrojë të gjitha bashkësitë kombëtare në Maqedoni. Arsimi i integruar në Maqedoni, i cili deri para disa vitesh ishte i paimagjinueshëm, sot jo vetëm që jep rezultate, por po fiton dhe mirënjohjen më të lartë ndërkombëtare. Çmimi prestigjos Max van der Stoel, i cili në çdo 2 vjet u ndahet individëve dhe organizatave që japin kontribut të jashtëzakonshëm në përmirësimin e gjendjes së pakicave kombëtare në shtetet anëtare të OSBE-s, e që mban emrin e komisionarit të parë të lartë të OSBE-s, këtë vit i u nda Qendrës për Dialog Nansen Shkup. Çmimi është në lartësi prej 50.000 euro dhe për herë të parë ndahet një organizate nga Maqedonia, respektivisht nga rajoni, për meritat në zbatimin e suksesshëm të arsimit të integruar në shkollat fillore dhe të mesme të Maqedonisë. Çmimi u nda pak kohë më parë në Hak në organizim të zyrës së komisionarit të lartë për pakicat të OSBE-s Knut Vollebæk dhe në prani të një numri të madh diplomatësh dhe zyrtarësh të lartë shtetëror. Shumë shpesh kemi parë raste të incidenteve të dhunës apo tensioneve. Zgjidhja më e lehtë mund të kishte qenë ndarja e shkollës në turne të ndryshme në bazë etnike për t'i ndarë nxënësit. Kjo ndoshta mund të jetë zgjidhja faqshkurtër, por në aspektin afatgjat një shoqëri e bashkuar, e fuqishme nuk mund të jetojë nëse funksionon në bazë të shoqërive paralele. Arsimi i integruar nuk do thotë të heqësh dorë nga diçka, por në fakt të shtoni diçka më shumë. Nuk do thotë të humbasësh një pjesë të identitetit. Mendoj se arsimimi në gjuhën anëtare është shumë e rëndësishme, por njëkohësisht ekziston nevoja për të qenë pjesë e tërë shoqërisë dhe duhet të gjejmë mekanizma që bashkësitë e ndryshme etnike të mund të kenë mundësi të përbashkëta. Arsimi integruar po zhvillohet tashmë me sukses në 4 shkolla fillore dhe në një shkollë të mesme, në Shkup, Strumic, komunat e Jagunovcës dhe Vasilevës. Projektin e fillua me 24 nxënës. Sot më shumë se 240 nxënës mësojnë në shkollat e integruara në vend dhe ky numër do të rritet edhe më tej në vitet e ardhshme. Kemi zhvilluar këtë model me qëllim që të ngushtojmë boshllëkun ekzistues mes sistemeve paralele të edukimit në shtetin ton, të shmangim barierat gjuhësore mes nxënësve dhe të zvoglojmë stereotipat, paragjykimet dhe dhunën në shkolla. Nxënësit edhe pse nuk kanë lëndë zyrtare për mësimin e gjuhës së njëri tjetrit, ajo bëhet në mënyrë spontane, ata shumë nga fjalët të gjuhës tjetër, pa marrë parasysh shqiptarët nga maqedonët apo maqedonasit nga shqiptarët, vetëm komunikojnë rrjedhshëm dhe nuk kanë ndonjë problem. Mirë, po kjo nuk është qëllimi i projektit tonë. Qëllimi i projektit tonë është integrimi, janë aftësitë tjera të cilat fitohen mes këtij modeli për arsimin të integruar, aftësitë për një komunikim, kemi seksionet ndryshme për paqe dhe tolerancë e tjerë. Nxënësit nën kujdesin e 2 arsimtarëve, një maqedonas dhe një shqiptar apo të ndonjë bashkësie tjetër etnike, zhvillojnë aftësitë e tyre komunikuese, punën ekipore, zgjidhjen konstruktive të konflikteve, të gjitha këto përmes aktiviteteve sportive, grupeve teatrore, shëtitjeve e tjerë. Projekti për arsim të integruar i Qendrës për Dialog Nansen Shkup financohet nga Ambasada Norvegjeze dhe ka për synim shtrirjen e tij edhe më gjerë në shkollat e vendit, si dhe promovimin e edukimit të integruar si një nga mjetet kryesore për ndërtimin e një shoqërie të shëndoshëm kombëshe.